Mirë, çfarë ndodh sot në gjeopolitikën globale, zhvillimet më të rëndësishme, do t'i komentojmë në një bisedë në studio me mua ndodhet politologu Ilir Kalemaj. Faleminderit shumë zoti Kalemaj, mirë se erdhët. Unë do ta nisnim nga kjo ngjarje e rëndësishme, e kam fjalën për takimin mes sekretarit amerikan të shtetit Blinken dhe homologut të tij kinez Xi Jinping. Në fakt, ajo që të bën përshtypje është se takime të tilla me skreve më të lartë të dy vendeve të cilat nuk mund themi që janë kaq miqësore me njëra tjetrën, janë të shpeshta. Por po aq të shpeshta, janë edhe akuzat në distancë që ato i hedhin njëra tjetrës, kryesisht në lidhje në luftën me Ukrainën, sikurse Amerika e kërkon në Kinës mos e mbështet Rusin në luftën me Ukrainën. Si ta kuptojmë këtë, zoti Kalemaj? Pra, bashkëpunim, aleancë, akuza, çfarë ose më saktë deri ku shkon dimensioni i këtij bashkëpunimi apo kësaj lidhjeje mes këtyre dy superfuqive? Jo, shumica e gjeostrategjistëve sot në botë, në analizat e marrëdhënieve ndërkombëtare, kanë kohë që thonë që bota është duke shkuar drejt një modeli bipolar, në vend të një modeli që personalisht mendoj që është unipolar, pra Amerika vazhdon ende të dominojë mbi pjesën tjetër të kësaj. Dhe kjo bazohet në disa shifra. Për shembull, po shikohet rritja ekonomike amerikane vjetore dhe rritja ekonomike kineze vjetore, mendohet që të paktën rreth viteve 2040, 2050, Kina do të atë kalojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës si ekonomia më e madhe në botë. Sot që ne flasim nuk ka një diferencë shumë të madhe me njëra tjetrën. Amerika e ka 24 trilion dollar, Kina e ka te 20 trilion dollar, por ka një diferencë shumë të madhe me vendet e tjera. Fjala bie Rusia, Federata Ruse ka vetëm 1.8 trilion dollar, pra aty me Italinë. Po të marrin pastaj shpenzimet ushtarake nga ana tjetër, duhet të thënë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpenzojnë 800 miliard dollar në vit. E ndjeku nga Kina me 300 miliard dollar në vit, dhe vendet e tjera të NATO-s, të cilat të marrë së bashku me gjithë Kinën, harxojnë nën potencialin asaj që harxon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, gati shëbat janë në krye. Janë në krye. Pra, po ta marrë ushtarake, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dominojnë. Pra, është një botë ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra ne themi unipolare, pra secila ka sferat e saj të influencës, pa Amerika dominon globalisht. Në qoftë se marrin parametrin ekonomik dhe rivalitetin ekonomik të eksporteve e tjera, është Kina është konkurrenti strategjik numër 1 i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra Kina ka arritur të prodhojë makina elektrike sot sa Shtetet e Bashkuara të Amerikës plus gjithë shtetet e tjera në botë. Megjithëse ishte Amerika me Teslën që ishin pionerë të parë. Po të marrim eksportet të tjera të manufakturës, po dhe të mikrochipeve që sot është betejë e madhe për Tajvanin, prap Kina është në pararoj. Po të marrim teknologji 5G, ju e dini, për shkak të Huawei, prapë është janë Kina që është në pararoj në raport dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por zgjedhja e Kinës, zoti Kalemaj, pra që të dominoj botën ekonomikisht? Tani, kjo, po, në një farë mënyre mund të themi që Kina ka dekada që ka punuar në këtë drejtim dhe po të shikohet ekonomia kineze, në pjesën më të madhe të saj është thellësisht kapitaliste. Pra në qoftë se marrim si proxy numrin e shumë komshëve më të shumta që operojnë në Kinë, pastaj në Indi, ndjekur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra Kina nuk është një regjim komunist i mirëfillt, është komunizëm, partia komuniste dominon politikisht, natyrisht është vetëm një parti aty, por ekonomia e saj është një ekonomi e mirëfillt kapitaliste në pjesën më të madhe të saj, megjithëse ka industri caktuara që janë ende pronësi shtetërore. Dhe gjithashtu ka strategji shtetërore të cilat përcaktojnë ato planet e famshme që ne i dim, 5-vjeçare, se cilat duhet prioritetet e qeverisë kineze. Tani, lufta më e madhe mes Shtetit Bashkuara dhe Kinës, që ka qenë dhe në administratën Trump, edhe në administratën Biden, megjithëse me gjumë të zbutur në administratën Biden, ka të bëjë pikërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës akuzojnë Kinën që përdor eksportin si një levë për të apo dolarizimi ekonomisë kineze, sepse Kina mban pjesë më të madhe të dolarit në botë, si rezervat e saj, si armë kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ose përdor spionazhin industrial. Madje ata prandaj ishin kundër Huawei, ju e dini historinë që ndodhi me vajzën e trashëgimtarit në fjalë, apo me TikTok-un së fundmi, ku kemi një akt të Kongresit i firmuar nga zoti Biden që të ndrojë pronësinë, pra mos ta ketë më, sepse ideja pas saj është që shteti kinez kontrollon të dhënat e përdoruesve në pjesën, një pjesë të mirë të tyre amerikan, shtetas amerikan, por edhe europian. Gjithashtu Europa ka një marrëdhënie të tensionuar me Kinën, përsa i përket raporteve tregtare, e sheh si një rival, konkurent Kinën, por nuk shkon aq lart sa ta quaj, do të them, një fuqi armiqësore, të themi. Ndërkohë që është përdorur kjo gjuhë e fundit, fuqi malinje apo fuqi armiqësore, në raport me Federatën Ruse.
dhe në raport me ndërhyrjet e saj hibride, qoftë në Ballkanin Perëndimor, pra për alatët perëndimor, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Mbretëri Bashkuar dhe sepse ka interesa të caktuara për Kinën mos ta cilësoj të tillë, apo Kina nuk guxon deri aty. Pra nuk ka të njëjtën qasje, të njëjtën politikë që ndjek Rusia. Sikur duhet kuptojmë një gjë në lidhje me Kinën, Kissinger ka një analizë më të mirë në fakt për Kinën, të shkruajtur dekada më parë, po pak a shumë qëndrojnë dhe sot ato teza. Kina tradicionalisht, Kina ka qenë gjithmonë një fuqi e madhe. Vetëm dhe para 3000 vjetësh Kina ka qenë një nga perëndorit më të mëdha, nga cilat shumë dhe nga ato që ne përdorim sot nga letra deri te baruti janë shpike që kanë origjinuar në Kinë. Por Kina pati një periudhë mbyllje relativisht i gjatë, lufta të opiumit, pastaj ku mund nga Mbretëria e Bashkuar, pra nga Britania e Madhe në atë kohë. Dhe mande kemi Kinën e kohëve moderne, që u rikthye fuqishëm në skenën globale. Por tradicionalisht Kina ka luajtur si një fuqi e fortë rajonale. Kjo Kinë e sotme po luan si fuqi globale. Pra Kina ka të paktën 2 dekada që është fuqia numër 1 ekonomike dhe madje edhe politike në Afrikë. Kina ka investime gjithmonë më të mëdha dhe prezencë gjithmonë më të madhe gjeostrategjike në Amerikën Latine. Kina nëpërmjet Brez dhe Rrug është projekt botëror i cili merr dhe për masa rajonale, për shumë 16+1 që është pjesë e Brez dhe Rrug, që është për vendet e Evropës juglindore ku përfshihet edhe Ballkani Perëndimor. Pra Kina po luan gjithmonë më tepër në mënyrë globale. Po shikohet investimet kineze në Serbi janë 13-14 miliard euro. Investimet e huaja direkte. Do të thonë, imagjinoni, është gati 80% e GDP-së Shqipërisë, që janë vetëm investimet kineze në Serbi. Po shikohet Hungaria janë disa fish më të mëdha. Është dhe vendi kryesor që ka përthithur investimet kineze në në Evropën Qendrore, madje per capita në gjithë Evropën. Kështu që në këtë sens Kina ka arritur të përfitojë disa nga portet më të rëndësishme, porti Pireut në Greqi, ka porte në Spanjë, ka porte në vende të tjera në Itali, pra kanë arritur të shtrinë dominimin e tyre global dhe sidomos janë akuzuar për atë që quhet debt trap diplomacy, pra të japin domethënë të japin kredi dhe mandej në momentin që ti nuk arrin do të paguash të kredi, të marrin në përdorim portet apo autostradat. Dhe madje edhe ndërtimi i tyre bëhet nga kompani kineze. Dhe kjo ka krijuar fërkime për shumë malin e zi, në Kroaci, pasaj në vendet tjera si Sri Lanka dhe gjithë. Kështu që në këtë sens, Kina shihet gjithmonë më tepër si një rival gjeostrategjik, sidomos për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe prandaj një pjesë e mirë e autorëve, politikanëve amerikanë, e tjerë, quajnë këtë si një luftë të re të ftohtë, dhe administrata Trump, dhe madje zoti Trump e përdor shpesht në retorikën e tij, sheh pikërisht Kinën dhe jo Rusin si konkurentin kryesor gjeostrategjik të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe ka premtuar që do jetë shumë i ashpër në raport me Kinën sesa me Rusin. Mirë, Kina një superfuqi ekonomike globale, por Kina po akuzohet se po mbështet Moskën. Si po e mbështet? Edhe kjo është një pyetje shumë interesante. Po shikohet historikisht Kina me Rusin kanë pasur dhe me Bashkimin Sovjetik më parë kanë qenë fuqi konkurente. Për shembull, ne dimë që ishte pikërisht çarja që pati Mao Tse-duni me Bashkimin Sovjetik, që në atë kohë që bëri që dhe Shqipëria e vogël të prishej me Hrushovin dhe të hidhej me Kinën. Derisa u prishën dhe me Kinën pastaj për shkak të vizitës Nixonit e Merat. Për mos u futur shumë në histori. Por ideja ishte që nga ajo kohë dhe mandej Rusia dhe Kina kanë pasur shumë probleme dhe kanë ende shumë probleme që kanë të bëjmë shumë me Azinë Qendrore, të cilë kulturalisht, me gjithë se janë etikisht më afër me Kinën, kulturalisht, politikisht, ekonomikisht kanë qenë më të lidhur me Bashkimin Sovjetik dhe tashmë me Rusinë, pra ato vendet si Kazakistan, Turkmenistan, Kirgistan e Merat. Tjetra është fakti i Siberisë, e cila po depopulohet nga rusët prej vitesh, prej dekadash tashmë. Rusia ka një popullsi në rënje, si nuk ndërkoj që janë gjithmonë më tepër kinezët që po synojnë të uzurpojnë temi apo të kryojnë ekspansion. Tjetra janë rezervat e naftës, të gazit, pikërisht në... Pra ka tension për çështje të ndryshme, por nga ana tjetër, si shpreha, armiku i armiku tim është miku im, pra fakti që Rusia si kundër dijet, tashmë është duke u balafaqur me NATO-n, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, Shtetet Bashkuara të Amerikës e quajnë fuqi malinje bashkë me vendet e bashkimit evropian, Mbretërinë e Bashkuar, dhe nga ana tjetër Kina i ka garantuar gjithsej me përfitim të dyanshëm, kuptohet, Rusisë i ka hapur portat, si thua. Mbështetje ushtarake e flasim? Po, jo vetëm mbështetje ushtarake, bën tregti. Për shembull, gjithë pjesën më të madhe të gazit natyror Kina e merr nga pikërisht nga Rusia. Dhe merr me çmime të favorshme tashmë dhe për shkak të konjunkturave gjeopolitike apo të naftës.
apo të rezervave të tjera natyrore që Rusia i ka me bullëk për isë vërtetës. Nga ana tjetër është pikërisht eksportet kineze, të cilat shtrin nga manufaktura deri te prodhimet ushtarake. Te prodhimet ushtarake ka qenë pikërisht ajo që Amerika e ka paralajmëruar disa herë Kinën edhe publikisht, sepse këto janë, megjithëse Kina deklaron që është neutrale ndaj luftës Rusi-Ukrainë, fakti është që një pjesë e mirë e municioneve ushtarake, një pjesë e mirë e manufakturës ushtarake, është pikërisht ndihmë nga Kina, apo kjo është duhet lexuar zoti Kalemaj, sepse Kina është një vend, një shtet, një qeveri e tillë që udhëhiqet nga interesat vetjake, apo sepse në mënyrë indirekte do ta ndihmoj Rusin? Si Bruna, në fakt të gjithë shtetet në botë në çdo periudhë të historisë normalisht nga interesat vetjake nisen më së pari. Dhe ata që e kanë futur këtë si të paktën si shtetar, e kanë bërë një normë të pranueshme këtë në marrëdhënie ndërkombëtare, kanë qenë kardinali Richelieu apo Bismarku. Dhe mandej pas tyre thuhet që është bërë një normë e pranuar, ajo që quhet raison d'état, pra arsyeja fjalë për këtë arsye shtetit, po është ka të bëjë me pjesën që shtetet sillen si qenie racionale. Racionali do thotë që ti do të maksimizosh benefitet duke minimizuar kostot. Dhe shtetet dhe kur ato t'japin ndihmë të huaj, pra grante që i themin e tjera, dhe atëherë ato janë duke zhvilluar politika në favor të shteteve të tyre. Pra nuk t'jep kurkush grant thjesht në emër të humanizmit, për pos rasteve ku ka katastrofa natyrore e tjera me radhë. Imaginoni tani kur kanë ndihma të caktuara, që kanë të bëjnë me arsenale ushtarake, që kanë të bëjnë me municione, që kanë të bëjnë absolutisht, nuk është një çështje, është çështje interesi mirëfillt, po interesi nuk është fjalë e keqe në marrëdhënie ndërkombëtare, por kundrazi. Sa më shumë të kuptuarit që është norma drejtuese e marrëdhënieve bilaterale apo shumë laterale, aq më kollajt është edhe për të kuptuar mënyrën se si funksionojnë shtetet në raport me njëra tjetrën. Kina udhëhiqet nga interesat e veta. Absolutisht po, sikundër udhëhiqet dhe Federata Ruse nga interesat e veta, të cilat përkojnë në rastin konkret, sepse janë me përfitim të dyanshëm. Sikundër dhe India, fjala bie, megjithëse ka qeveria Modi ka një raport shumë të mirë me qeverin Biden, Shtetet Bashkuara të Amerikës, bën biznes me Rusin duke furnizuar dhe madje një pjesë e mirë e naftës Rusisë, e cila për të shpëtuar sankcioneve qarkullon me anije indiane. Dhe e cila vin traktohet në Europë. Këtë mund ta bëj çdo vend evropian, qoftë Amerika. Vendet evropiane, jo, atëherë pse kritikohet Kina në rastin konkret? Sepse nuk intereson atë. Vendet evropiane nuk kanë ndesh me linjën e tyre. Ka dy gjëra në pyetjen tuaj. E para, punës Kina është një fuqi shumë e madhe. Dhe impakti që ka Kina në këtë nuk mund të llogaritet me një shtet të vogël, fjala bie Hungaria. Që është e dytë punës, e përmenda Hungarinë sepse Hungaria është i vetmi shtet evropian i cili aktualisht është duke bërë në një farë mënyrë biznes me Rusin. Pra është lejuar nga pjesa tjetër e Bashkimit Evropian te pjesa e importit të gazit apo reaktore nuklear që po ndërton Rusia në territorin e Hungarisë dhe për këtë gjë është dekritikuar Orbani, por është një përjashtim nga rregulli. Nuk kjo nuk vlen për 26 shtetet e tjera të Bashkimit Evropian, të cilët pavarësisht se kanë pasur ndryshime të qeverisë siç ka në rastin e Slovakisë, si një qeveri më proruse tani, nuk kanë shkuar kaq larg sa ka shkuar Hungaria në këtë drejtim. E qartë. Përsa i përket Rusis, përveç Kinës, kush janë alatët sot më të fortë të Vladimir Putin? Nga superfuqit e kanë fjallën. Shiko, ne varet në që kuptimi e shojmë, për shumë një alat i forti ushtarak të themi, nga cili ka importua Vladimir Putin apo Rusia 10 milion për edha, është Kore e Veriut. Pra Kore e Veriut nuk është në një fuqi ekonomike e madhe, por është një fuqi ushtarake shumë e madhe. Ka një naushtrit në numër të paktën, më të mëdha në botë, po gjithashtu disponon armë bërthamore, si shumë pak shtetet tjera, janë rreth 7 shtetet në gjithë botën që kanë armë bërthamore, Kore e Veriut është njëri prej tyre. Dhe ata kanë ndëshpenzoj një pjesë të madhe të bugjetit dhe të ekonomisë tyre pikërish për prodhime ushtarake të cilët kanë ndihmuar ekonomin e luftës në Rusisë. Ne e pam e përsin e forcave ukrainase në fillim dhe po shohim tani faktin që Rusia është në gjendje të kundërpërgjigjet dhe të rifitoj teren, një pjesë e saj është edhe falë armëve të eksportora nga Kore e Veriut, por nuk është vetëm Kore e Veriut dhe Kina, është Irani. Është Irani, ju e dini fort mirë që ata dronët iranian, janë pikërisht ata që kanë shërbyer ushtrisë ruse për të kryer operacionin ndaj Ukrainës, ndërkohë që Ukraina pejë vërtetës përdor dronet turk, Bayraktar. Kina nuk do të arrijë deri aty, zoti Kalemaj, në rast se Rusis i nevojitet sot ndihmë ushtarake të një lufte, le themi, shpërthen lufta,
Arrin deri aty Kina sa mund të ndihmoj ushtarakisht Rusin, duke patur parasysh tipologjinë e këtij vendi, traditën, natyrën, apo qëndrojnë sërish duke marrë parasysh diplomacinë kineze, mënyrën se si operon shteti kinez, struktura, udhëheqëse e tjera me radhë, ku sot Xi Jinping është edhe komandanti suprem i ushtrisë, por është njëkohësisht edhe sekretar i përgjithshëm i Partisë Komuniste, unë nuk mendoj se Kina do shkonte ndonjëherë aq larg. Kina është shumë e kujdesshme në retorikën e saj, shumë e kujdesshme në marrëdhënie diplomatike, shumë e kujdesshme në ruajtjen e balancave, ne pamë dhe në deklaratat e sotme të Xi Jinping në lidhje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ai flet për partneritet dhe jo rivalitet, pra është gjithmonë është kujdesur që të paktën në nivelin e gjuhës, në nivelin e sjelljes diplomatike të jetë gjithmonë brenda kulturave, brenda kujdesit institucional dhe mos të përshkallëzoj veprimet e saj. Edhe gjithmonë të ruaj këtë lloj balance. Po ka pasur një zhvillim tjetër shumë interesant pjesë vërtetës. Presidenti Biden ka pasur një takim para dy javësh me presidentin e Filipineve, presidentin e ri të Filipineve Marcos dhe kryeministrin japonez. Dhe jo vetëm kaq, po ka pasur edhe stërvitje të përbashkëta të këtyre vendeve. Bashkë me vendet të tjera në rajon se Australia, Korea, Jugut e tjera, dhe ka qenë demonstrim forcën ndaj Kinës, sepse sot lufta kryesore, ballafaqimi kryesor i forcave, bëhet pikërisht në atë që quhet deti i Kinës së Jugut, aty ku kalon rreth 60% e tregtisë botërore, aty ku Kina është duke ndërtuar ishuj artificial, pikërisht për të shtrirë ekspansionin e saj. Dhe kjo që ndodhi me Shtetet Bashkuara të Amerikës ishte një akt shumë i fortë, për ata që din të lexojnë gjeopolitikën, për t'i thënë Kinës që ti nuk mund të vazhdosh të shtrish ekspansionin tënd nën kurisë të vendeve si Filipina, si Vietnami, si Korea e Jugut e tjera me radhë, të cilat kanë qenë tradicionalisht aliat Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe të kalim në minutat që na kanë mbetur së bashku në këtë analizë gjeopolitikën, do datë të zhvendosemi pak, të vim pak në rajon tek zgjedhjet në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në fakt nuk dua të ndalemi se përse rikthehet TVMRO DPMNE pas 4 vitesh sërish në pushtet me gjasë, megjithëse pritet data 8 maj, por dua të analizojmë shkurtimisht pak faktorin shqiptar. Shqiptarët humbës në këto zgjedhje u duk se vëmendjen e tyre më të madhe ja kushtuan pasi u shpallën rezultati zgjedhjeve që fituesi ose ai që doli në vend të tretë i plaste në sy kandidati tjetër, shqiptari tjetër që unë fitova. Në sensin fitova këtë luftë dyshe. Tani, përse ka të ndiset faktori shqiptar që unë të bëj këtë parashtrim në këtë mënyrë, dhe pyetja është, a mund të ketë një bashkim mes tyre, pra këto 200.000 vota mes Taravarit dhe Bojar Osmanit, të bëjmë bashk në mënyrë që në zgjedhjet e ardhshme të kushtëzojnë faktori Maqedonas, VMRO, DPMNE, mund të arrijë deri aty? Sigur, sindromi kryesor problematik që kanë pas shqiptarët në rajon, jo vetëm në Maqedoni, po dhe në Malzi, dhe në Kosovë, dhe në Shqipëri, është që ku janë dy shqiptarë, bëjnë tre parti politike. 120 parti politike ka pas Shqipëria, nga cilat rreth 60 konkurrojnë në zgjedhje parlamentare e tjera me radhë. E njëta gjë ka ndodhur, ju e dini, dhe në Maltëzi janë një 7 parti politike. Imaginoni Maqedoni e Veriut, që normalisht ka që gjithmonë më tepër, sepse madje ka dhe koalicione, tani janë shumë fishuar dhe koalicione, dhe në raport me popullësinë, sepse aty janë 30% e popullësisë janë shqiptarë. Tani ajo që pamë është keqardhje në disa nivele. E para është keqardhje sepse është humbur një rast i artë që ne të ishim në balotazh, jo se do fitonte kandidati shqiptar, po Bujar Osmani kishte gjithë shanset për të qenë në balotazh për herë të parë historikisht, duke pasur edhe rezultatin e Pendarovskit. Në vend të Pendarovskit? Po, në vend të Pendarovskit, sepse diferenca ishte shumë e vogël dhe normalisht me gati 12 apo 13% sa kishte marrë kandidati tjetër, Taravari, po të ishin këto të bashkuara, normalisht që do ishin këta me 23-24% mos futem ndaj lojën e shifrave, që do ishin pikërisht në... Dhe mendoj që arsyeja pse u nda deri diku kaq shumë vota, përveç vetë konsumit që mund këtë BDI-a për se ka qenë afatgjatë në pushtet, ka qenë ndërhyrja Albin Kurtit realisht në mbështetje të kandidatit të Taravarit apo të koalicionit Vlen. Dhe Albin Kurti e provoj dhe në Shqipëri. Ako të bëjshë Taravarja i pari që u shpal kandidat, pas të erdi nga BDI-a në Mosgaboj? Po, ajo që më po them është pse duhet të ndërhyjmë të Albin Kurti për të mbështetur një kandidat shqiptar, aq më tepër një kandidat, një koalicioni i cili
po del në koalicion, apo mendohet që do dalë në koalicion dhe në zgjedhjet e përgjithshme, pikërisht me BMNR-n, e cila pa vërtetës ka pasur qëndrime më intransigjente ndaj faktorit shqiptar, është Partia Nacionaliste. Tani s'do të shkojnë në Zanafil për kohë televizive, po BMNR DPM-ja e ka origjinën nga BMNR-ja që në 1908-ën, e cila ka qenë organizatë terroriste që janë bulgarët. Akti parë i tyre politik ishte vrasja e kryeministit bulgar atko Stamboliskit. Ata që janë vetëm organizatë nacionale shlimtare. Po kanë qenë, po BMNR DPM-ja dhe realisht në sjelljen që kanë pasur ata në pushtet ndaj shqiptarëve, kanë qenë gjithmonë shumë më intransigjencë sa socialdemokratët. Pra ka një traditë këtu. Tani Albin Kurti, ky nacionalist që realisht e ka ngritur në credo nacionalizmin dhe ajo ka qenë kartë e tij e fortë në politik. Tani shkon dhe mbështet një kandidat, nuk po merremi me cilësitë e kandidatëve, po merremi politikisht. Për çfarë e bën këtë gjë? E bën këtë gjë sepse është i zhgënjur nga Bujar Osmani si kreu i OSBE-s, që ka pasur akuza që ai ka mbajtur një qendrim të njëanshëm në raport me Albin Kurtin në Kosovë. E bën këtë gjë sepse do që të shtrin ndikimin e tij dhe në Shqipëri, siç donte me Partinë Vendendosje dhe Maqedonin e Veriut. Po pikërisht, apo e bën këtë gjë sepse do në një farë mënyrë duke pasur destabilitet apo aktor të tjerë në rajon, edhe të qenurit Albin Kurti si njëna personazhet shpesht atakuar nga Washingtoni apo Brukseli, zvetnohet apo zbehet. Unë nuk e di përse e bën, por që është e gabuar absolutisht që po. Në qoftë Albin Kurti nuk do ndërhynte me këtë mbështetje, dhe ai ka influencë aty, normalisht nuk për çaren e kemi parë dhe para Albin Kurti. Nuk do merrte Taradari, nuk do merrte këtë rezultat që mori pavarësisht se ai e shpalli kandidaturën i parë. Këtë duhet të them. Dhe do ishte Bujar Osmani i cili do kishte realisht shanse për të qenë kandidati në balotazh, që do ishte një fitore tjetër historike e faktorit shqiptar në Maqedoni. Mos harrojmë që faktori shqiptar në Maqedoni, ku ka qenë para 20 vjetësh apo para 30 vjetësh, ku janë sot, kanë kryeministrin detyr, kanë pasur ish kreun e parlamentit, zënës kryeministrin e parë, që është Antan Grubi, kanë të paktën 6-7 ministra, përfshin ministrit më të rëndësishme, ministrin e financave, ministrin e jashtëme, ministrin e ekonomisë e tjera me radhë. Pra faktori shqiptar ka fituar peshë politike me kalimin e viteve. Një faktor shqiptar. Çfarë falë dhe leadership italian Meti, sepse çfarë pritet të bëjë në datën 8 maj? Do ta tejkalojnë këto, do t'i tejkalojnë këto interesa të ngushta, partiake, personale, cilat do qofshin ato për të bërë bashkë dhe për ta kushtëzuar VMRO do pomonen, është një shans kjo. Ja, jam shumë skeptik Bruna, sepse kur ata nuk u bën bashkë, këte kandidati për president, që ishte e gjithë mundësia për të bërë bashkë, ka akoma më pak mundësi që ata të bëjnë bashkë në një koalicion, ku pikërisht ka ndarje shumë të forta mes partive politike atje, Lëvizja Besa, Fjala Bia, po BDI-ja në anë tjetër, të cilët, ndarje të cilat janë reflektuar dhe në zgjedhjet e kaluara. Po vota ku mund të orientohet? Po vota paka shumë e shqiptar. Paka shumë në gjithë zgjedhjet e kaluara, dihet që BDI-ja ka qenë gjithmonë forcë e parë. Po. Dhe gjithmonë është luftuar pasaj e shalanca për shqiptarët, apo është Lëvizja Besa, apo jo, dojnë forës tjetër. Me kë, ku them, ku do orientohet me cilën? Pra, shqiptarët do votojnë për Pendarovskin, apo për Davkovën? A, për pjesën e dytë të balotazhit. Po, natyrisht, mendoj që do ishte afërmendsh me logjikshme që ata të votonin për Pendarovskin, sepse Pendarovski dhe si president, në fakt, ju e keni parë në deklaratat e tij publike, në raport me shqiptarët, kanë qenë deklarata të kujdesshme, kanë qenë deklarata që nuk kanë nxitur dhundër etnike, nuk kanë nxitur paragjykime e racizëm, siç kemi parë për fat keq në të kaluarën me ndonjë kandidat tjetër apo me ndonjë president tjetër të Maqedonisë. Falenderoj shumë zoti Kalemaj për intervistën. Kënaqësi.